Kryeministri Edi Rama, përmes një videoje në rrjetet sociale, ka publikuar këtë të premte fjalimin e tij të plot në mbledhjen inauguruese të Bordit të Paqes në Washington, i cili drejtohej nga presidenti Donald Trump. Kreu i qeverisë e nisi mesazhin e tij duke vlerësuar këtë nisëm të re si një forcë që mund të zgjojë nga agonia Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ndërsa konfirmoi zyrtarisht se Shqipëria do të jetë pjesë e forcës ndërkombëtare të stabilizimit në Gazë me trupat e saj ushtarake. Gjatë fjalës së tij, Rama propozoi një projekt botëror për rindërtimin e objekteve publike për fëmijët palestinez, duke kërkuar që bota të transformojë plagët e historisë në oaze shprese për brezat e ardhshëm. Një vëmendje të veçantë, kryeministri i kushtoi situatës në rajonin ton, ku lëshoi akuza të forta ndaj drejtësisë ndërkombëtare në Hag. Ai e cilësoi procesin ndaj ish udhëheqësve të UÇK-s si një val poshtërimi dhe turp për vendet demokratike, duke i bërë thirrje presidentit Trump që të ndërhyjë për të parandaluar dështimin e mëtejshëm të standardeve të drejtësisë. Në mbyllje, Rama theksoi se Shqipëria mbetet një aleate besnike dhe një vlerë e shtuar për vizionin e ri të paqes globale, duke shfrytzuar marrëdhëniet e shkëlqyera si me Izraelin, ashtu edhe me vendet arabe. Pas fjalës së tij, Rama ka publikuar edhe bisedën e afërt që ka zhvilluar me presidentin Donald Trump, si dhe homologen e Kosovës, Vjosa Osmani.